Hey Living, mirë se erdhët në Go Studio. Dhe faleminderit që më zgjodhët, tregoj çfarë ka çanta ime brenda. Atëherë, unë jam nga ato që marë çanta gjithmonë të vogla, por fus shumë gjëra brenda. Shumë për mua. Le ta nisi. Një është agenda ime. Tani unë si kemi një lloj artistlëku brenda vetes në parukerët dhe kemi mendime të përditshme, kështu që më duhet ndonjëherë t'i hedh që mos i harroj. Kështu që një është agenda. Pastaj parfumi i fundit. Unë jam e çmendur pas trëndafilave, çfarë do lloj forme ose çfarë do lloj brendi, më duhet ta kem një me trëndafil të ri çdo muaj. Dhe kjo. Ky është sekreti dashuria ime, labello, që unë nuk rri dot pa të, me ngjyrë. Me qëra fjalla të përdorim pa. Like it? Ketër. Kufjet e mia. Ky është një sekret i vogël për flokë të shëndetshme. Dhe diçka... Portofoli. Dashuri dhe urrejtje me të se e hap kur s'duhet dhe e mbyll kur duhet. Apo ishte gabim kjo? Prish kur nuk duhet të prish dhe s'prish kur duhet të prish. Lek të tjera. Një lastik flokësh. Gjithmonë me vete për vajzat, ne i dashurojmë këto. Gjërat e vogla. Çelësat e shtëpisë, që zakonisht nuk para i gjej. Dhe i them bashkëshortë të zbresi poshtë për ashensorin. Shkimi tjetër. Një çakmak, por pa cigare. Tërë, ka që kishtu çanta ime? Shpresoj të ju kem kënaqur me këto që kisha brënda. Bye!